ndaj mendim disi të ndryshëm nga ajo e Zotit Burimi. Kuptohet që ai ka një pozitë të njohjes brenda politikave europiane, por në mënyrë të veçantë franceze. Dhe duke sikur konstatimi i tij është më shumë pro qëndrimit francez. Unë mendoj pak më ndryshe. Në një pjesë të arsye të imit jam dakord që Amerika ka një potencial shumë herë më të pa shfrytzuar për këtë orientim që na kërkohet ne shqiptarëve, në sidomos për çështjen e definimit kohor të procesit të antarësisë në Bashkimin Evropian. Te zgjatja kohore, lodhja e popujve dhe shoqërive, raskapitja institucionale, sjellja e burokracisë e cila jo vetëm i ka zvaritur, por i ka ignoruar dhe përbuzur popujt e Ballkanit perëndimor për këtë proces, madje shpesh edhe aplikimi standardeve të dyfishta, nuk janë gjithë tjetër vetë se janë rritje nga brenda e potencialit për euroskepticizmin. Dhe në këtë pikpamje, besoj që ka të drejtë. Në planin tjetër, se si mund të përshpejtohet diplomacia për negocimin, aq më tepër duke shfrytzuar dy kontekste aktuale. Kontekstin e konfliktit geopolitik që lidhet me raportin midis Rusisë dhe Ukrainës. E shfrytzuam të paktën që nga fillimi. Jo, ende nuk është shfrytzuar. Dhe konteksti i dytë duket se kemi shfrytzuar. Dhe konteksti i dytë ka të bëjë pikërisht me përshpejtimin e procedurës për aplikim për Ukrainën dhe Moldavinë. Ky kontekst i dytë mund të jetë lehtësisht më i përdorur për pikpamjen favorizuese të vendeve të mbetura të rajonit ballkanik. Ndërsa për sa i përket përqasjes të projektit për Ballkanin e hapur në kontekstin e integrimit evropian, mendoj që na nevojitet ende më tepër informacion dhe kam përshtypjen që nuk mund të hiperbolizohet njëra dhe të bëhet pjesë e interpretimeve të tjera.